Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17:00 në RTK. Ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Në rrezall të Skënderajt janë rivarosur eshtrat e 7 martirëve që u vranë gjatë luftës në Kosovë. Mbetjet mortore të këtyre 7 viktimave u gjetën në varrezën masive në Kizhevak të Serbisë, ndërsa mbetjet mortore të 2 viktimave ishin gjetur më herët në Rudnicë të Serbisë dhe ju bashkuan mbetjeve të tjera mortore që u gjetën në Kizhevak. Në ceremoninë e rivarrimit të viktimave të masakrës së rrezallës, përveç familjarëve, morën pjesë edhe krerët shtetërore komunal. Kryeministri Albin Kurti tha se gjetja e eshtrave dhe rivarrimi i tyre janë dëshmi e gjenocidit që ka kryer Serbia në Kosovë. Ai tha se e vërteta nuk mund të gropohet e mbulohet në varreza masive, dhe se këto varre, këtu janë e vërteta dhe dëshmi e gjenocidit të Serbisë në Kosovë. E kryetari i Skënderajt, Bekim Jashari, ka thënë se drejtësia ndërkombëtare duhet të merret me kryesit e krimeve të luftës që gjenden ende në liri. Eshtrat e gjetur, tha ai, janë argumenti për të treguar kriminalët e luftës. Policia dhe ushtria sërbë me 5 prill të vitit 1999 në rrezall vran 98 shqiptar. Sot hynë në fuqi marrëveshja për vendosjen e letër ngjitësve ndërkohë qytetarët që kanë vetura me targa të Serbisë po vazhdojnë të mbulojnë simbolet. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se në stok ka mbi 300.000 letër ngjitës, derisa policia e Kosovës nga sot shqipton gjoba për të gjithë ata që nuk e respektojnë marrëveshjen. Ndërkohë Kosova dhe Serbia kanë filluar vendosjen e letrave ngjitëse në targat e automjeteve që kalojnë në territorin e njëra tjetrës. Marrëveshja arritur më 3 tetor në Bruksel parashikon që letër ngjitësi të vendosen ose në të gjitha veturat me targa të Serbisë nga data 9 tetor në të kundërtën nga sësit do të gjobiten. Kryeministri Albin Kurti ka pritur ambasadorin e ri të Italisë në Kosovë, Antonello De Riu, i shoqëruar nga zëvendës shefi i misionit të Italisë në Kosovë, Ugo Ferrero. Sipas njoftimit të qeverisë, Kurti u shprej bindur se bashkëpunimi i mirë i deritanishëm me ambasadorët e Italisë vetëm sa do të avancoj. Italia është një nga partnerët më të rëndësishëm të Kosovës, për çka kryeministri Kurti shpreu falënderimet e tij për mbështetjen e vazhdueshme që ai ka ofruar Kosovës dhe popullit të saj. Kryeministri po ashtu nënvizoi edhe kontributin e çmuar të komandantëve italian të KFOR-it në ruajtjen e sigurisë në vend. E ambasadori De Riu, i cili në të kaluarëm kishte vizituar Kosovën në dy raste, më 1999 dhe në vitin 2009, tha se ndjeti lumtur për ndryshimet të mëdha që kanë ndodhur në Kosovë ndër vite, derisa vuri në theks se Kosova është vend me potencial të madh, pasi është pikë qendrore nëpërmjet të cilës kalon çdo rrugë që lidh Ballkanin. Progresi në kuadër të dialogut është kyç sa i përket liberalizimit të vizave si dhe marrjes së statusit të vendit kandidat, po vlerësoi një os të çështjeve politike në vend. Edhe pse tashmë Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave të përcaktuara nga Komisioni Evropian, sipas tyre qeveria duhet të ketë në fokus lobimin të shtetet anëtare të BE-s të secila veç e veç. Po dialogu, progresi në kuadër dialogut është kyç, qoftë sa i përket le të themi çështjes së liberalizimit vizave, qoftë sa i përket çështjes marrjes statusit vendit kandidat, qoftë sa i përket avancimit tonë në organizatat multilaterale siç janë Kombet e Bashkuara apo NATO. Prandaj rëndësia e tij nuk mund të mbivlerësohet. Në këtë kontekst duhet jemi optimist, pasi që po shohim një bashkërendim çdo ditë në rritje në mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe BE-s, ne e pamë edhe sot nga komunikata e shtëpisë të bardhë, që vetë prezidenti Biden ka zhvilluar bisedë me prezidentin e Komisionit Evropian lidhur me Ballkanin Perëndimor. Pra po shifet një interesim i shtuar, një koordinim i shtuar mes SBA-s dhe BE-s sa i përket dialogut. Dhe kjo është pozitive. Kosova sa i përket kritereve teknokratike, si quhen, i ka plotësuar të gjitha. Këtë nuk po e themi ne, por e ka thënë një organ i Bashkimit Evropian, që quhet Komisioni Evropian, e që është organi kompetent i Bashkimit Evropian me e vlerësu një shtet nëse i ka përmbush ato kritera apo jo. Komisioni Evropian ka thonë dyherë që Kosova i ka përmbush të gjitha këto kriteret që kërkohen për procesin e liberalizimit vizave, ndërso mosmarja e vendimit politik nga ona Bashkimit Evropian është kontekst plotësisht i fragilitetit në kontekst të vendimorjes marrë në Bashkimit Evropian. Prandaj Kosova nuk mund të fajsohet në asnjë mënyrë për çështjen e mos liberalizimit vizave, por në këtë rast themi kushtimisht komplet mund duhet me u fajsu shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, sepse ato janë aktorët që duhet me votu pro ose kundër një vendimi të caktuar.
5 studentë nga Kosova do të ndjekin studimet në Akademinë e Forcave të Armatosura të Shqipërisë. Kjo po ndodh për herë të parë dhe po vlerësohet se do të shërbejë si ur bashkëpunimi ndërmjet institucioneve të sigurisë të dyja vendeve. Kemi një bashkëpunim i cili fillimisht është bazuar në pranimin e ushtarakëve të niveleve të ndryshme të karrierës nga Kosova në kushtet institucionale. Nga viti 2020, kur në Akademinë e Forcave të Armatosura u riha përsëri niveli i parë i studimeve bachelor në programin shkenca ushtarake dhe ne pranuam 60 student, me bashkëpunimin e të dy ministrave të mbrojtjes, u pa mjaft e rëndësishme që ky bashkëpunim, siç ishte në nivelin e kurseve institucionale, të kalonte edhe në nivelin e studimeve bachelor në nivelin e parë. Prandaj kam kënaqësinë t'ju them që në këtë vit akademik, pra në vitin akademik 2021-2022, ne do të kemi për herë të parë në shkencat ushtarake 5 student nga Kosova, të cilët padyshim do të sjellin një frymë të re, por do të jenë edhe një ur tjetër bashkëpunimi midis dy, po themi, institucioneve. Partia Demokratike e Kosovës e ka cilësuar të pavë qeverinë Kurti për të përballur me krizën energjetike që pritet të pasojë muajt novembër për shkak të ngritjes enorme të çmimit në Evropë. Sipas partisë më të madhe opozitare, qeveria ka lënë vendin tërësisht të papërgatitur për të përballur me pasojat e mundshme. Sipas kësaj partie, qeveria e Kosovës jo vetëm që është treguar e pavë dhe e papërgjithshme për të paraprirë adresimit të gjendjes së vështirë energjetike të dimrit, por edhe ka ndërmarrë veprime të dëmshme në fushën e energjisë. PDK konsideron se nëse nuk merren masa të shpejta nga qeveria, kjo situatë rrezikon të dëmtojë rënd bizneset kosovare dhe mund të cenohet mirëqenia e shumë familjeve që gjatë dimrit harxhojnë një pjesë të mirë të ardhurave për ngrohje. Kjo parti ka thënë se mosvazhdimi me projektin e gazit është kundër interesit të Kosovës. Edhe kryetari i Odës Ekonomike, Berat Rukiqi, ka thënë se Kosova duhet ta zgjidhë çështjen e furnizimit me energji elektrike. Por mas një postimi në Facebook, Rukiqi ka thënë se nuk ka zgjidhje të leta e as shumë zgjedhje për çështjen e furnizimit me energji elektrike. Tutje Rukiqi thotë se në plan afatshkurtër duhet të përdoren instrumente fiskale dhe financiare që të amortizohet rritja e pashmangshme çmimit të energjisë elektrike. Sipas tij, në fokus të përkrahjes nga këto instrumente duhet të jenë kategoritë sociale, bizneset e vogla dhe bizneset prodhuese. Derisa paralajmërohet se kriza energjetike në Evropë pritet të ketë ndikim edhe në Kosovë, Shqipëria tashmë ka shpallur krizën e energjisë. Kryeministri Edi Rama ka prezantuar planin e masave pas shpalljes së krizës së energjisë. Kreu i qeverisë shqiptare njoftoi për një paketë masash që sipas tij kanë si qëllim mbrojtjen e konsumatorit dhe biznesit të vogël nga rritja e çmimeve. Vazhdojmë edicionin me lajme të tjera të ditës. Muajt në vazhdim do të ketë rritje rreth 30 deri në 40% të çmimeve të produkteve vendëse. E krejt kjo po vjen si pasojë ndryshimeve në çmimin e lëndës së parë. Qytetarët po vlerësojnë se kjo rritje do të rëndojë edhe më shumë jetën e tyre, duke u shprehur të zhgënjur nga masat e marra nga qeveria. Në minis ka qenë shumë i madhë në të gjitha aspektet, dhe tani sa po ka filluar ekonomia të revitalizohet, të kthehet në nivelin e mëparshëm, kemi filluar të shënojmë trendet pozitive, mirë po edhe për faktin e shënimit të trendeve pozitive ka shumë ndryshime të çmimeve, të furnizimit të lëndës së parë, po edhe të transportit, sidomos të atij transportit ndërkombëtar nga kontinentet e largëta. Ngritja e çmimeve është një çështje që neve na rëndon shumë. Nëse krahasojmë torna tona, pensionet ose rrugat, me këto çmime janë parëshme. Është për të çudit si mundot më rrit rryma kur thengjillin e kemi gratis. Si mundot më rrit çmimi i ujt kur batlava ka qenë e rregullume edhe ujmoni para lufte. Është një anomali e papërshkruar edhe e pa kuptim të parë që është me si lejohën ngritja e çmimeve në këtë mënyrë. Qyshjo, me një penzije të e më gjatë rapë.
E në anën tjetër, administrata tatimore e Kosovës ka intensifikuar kontrollat e bizneseve të cilat dyshohet se kanë të padeklaruar punëtorët. Një aktivitet i tillë është zhvilluar në Prishtinë të disa subjekte biznesore për të verifikuar nga afër listën e punëtorëve nëse janë të deklaruar siç kërkohet me legjislacion tatimor. Drejtori i ATK-s Ilir Murtezaj tha se formalizimi të punësuarve vazhdon të mbetet një ndër prioritetet e këtij institucioni dhe se me këtë qëllim kanë intensifikuar aktivitetet në këtë drejtim. Institucion kemi zhvilluar aktivitetin në drejtim të luftimit të informalitetit dhe në këtë fushë, pa në fushën e punëtorëve të paformalizuar dhe si rezultati i kësaj gjatë vitit 2021, do të thotë nga fillimi i vitit deri tash kemi arritur se të formalizojmë 2756 punëtorë. Dhe ky aktivitet ka qenë pothuajse në kontinuitet i shtrirë, ndërsa pas datës 15 tetor ne kemi planifikuar që përmes projektit të ri, do të thotë që ka të bëjë me formalizimin e të punësuarve, të zhvillojmë aktivitete më të nxehta në terren me qëllim që të identifikojmë të gjithë punësuarit të cilët veç ende nuk janë të formalizuar. Do të kalojmë tani me informacionet e fundit nga shëndetësia. Nga 2870 testime, 40 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njofton se në 24 orët e fundit nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërsa numri total i rasteve aktive ka rënë në 1226. Në 24 orët e fundit janë dhënë 12144 doza të vaksinës kundër COVID-19. E personeli ushtarak dhe civili Ministrisë Mbrojtjes së Kosovës është 100% i vaksinuar, ndërka që ai forcave të sigurisë së Kosovës 99%. Kështu ka bërë të ditur Ministri Mbrojtjes Armen Meha, i cili tha se procesi i vaksinimit është realizuar me sukses të plot, nisur nga përgjithshmëria e lartë institucionale për shëndetin e zyrtarëve dhe ushtarakëve. Kombëtarja e Kosovës sonte do të zhvillojë ndeshje si mysafire kundër kombëtarës së Suedis në stadiumin Friends Arena. Kjo përballje do të jetë ndeshja e 5 për Kosovën në grupin B për fazën kualifikuese drejt kampionatit botëror Katar 2022. Aktualisht Dardanët pozicionohen në vendin e 4-të në tabelë me 4 pikë, kurse Suedia zë vendin e 2-të me gjithsej 9 pikë. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.